Një realitet si ky i joni, kur praktikisht qeveria ka kapur të gjitha pushtetet, pavarësisht të formës legale që ka reforma zgjedhore, pra institucionet e ngritura nga reforma zgjedhore, fakt është që nëpërmjet njerëzve që kanë shku në këto institucione, qeveria dhe personalisht kryeministri Rama e kanë kapur drejtësinë. Dhe vazhdojnë ta thellojnë këtë gjë. Parlamenti po dihet që është tërsisht i komanduar prej tij, ekzekutivin e ka me mandat elektoral. Atëherë gjykata kushtetuese në një kontekst të tillë fiton një rëndësi jetike për demokracinë në Shqipëri. Prandaj edhe përpjekjet që bën presidenti për të mbrojtur gjykatën kushtetuese si një instancë e domosdoshme për të kufizuar edhe arbitraritetet që bën parlamenti me ligje shumë herë, siç thon juristët, antikushtetuese ose në limitet e shkeljes së kushtetutës, edhe sjelljet arbitrare të kryeministrit dhe të ekipit tij në raport me institucionet e tjera, por edhe mundësinë që kanë qytetarët për ta patur, në qenë se është e parashikuar në kushtetutë që duhet një ankesë si shkallë të fundit ka gjykatën kushtetuese për para se të shkoj në gjykatën e drejtave të njeriut në Strasburg. Pra për gjitha këto arsye, gjykata kushtetuese të ne është jetike. Dhe faktikisht këtë gjë e di shumë mirë edhe kryeministri Rama dhe përpiqet ta marrë, domethënë ajo çka bën para disa ditësh, që përjashtojnë presidentin edhe nga betimi i antarëve gjykatës kushtetuese, tregon që ata duan ta anashkalojnë në të gjitha mënyrat presidentin dhe ta marrin nëpërmjet njerëzve që caktojnë vetë si parlament apo në rrugë të tjera prej nga shkojnë antarë të gjykatës kushtetuese dhe duan që ta pushtojnë edhe gjykatën. Po si mund ta frenoj presidenti duke thirrur popullin poshtë presidencës? Po presidenti me sa duket dhe të gjithë e dim, presidenti me sa duket mundësitë legale i ka të kufizuara, një pjesën më të madhe i ka shtërruar dhe nuk gjen rrugë tjetër përveç se t'i drejtohet popullit. Tani pyetja që bëj unë është sa e vetëdijshme është kjo shoqëri, sa i vetëdijshëm është kjo opinion publik për rëndësinë e gjykatës kushtetuese. Dhe nga i buron besimi presidentit se populli do të mund ta frenoj këtë gjë. Unë nuk shoh një opinion publik, e them me shumë keqardhje, nuk shoh një opinion publik vërtet të ndjeshëm dhe të vetëdijshëm për rëndësinë që ka gjykata kushtetuese posaçërisht në kontekstin tonë. Megjithatë, a mundet presidenti që të organizojë protesta apo edhe të mbledh njerëzit në shesh? Po, në asnjë neni kushtetues nuk ja ndalon. Do të thënë, për sa kohë nuk ja ndalon, do të thotë që nga ana ligjore nuk i hiqet kjo e drejtë presidentit ti drejtohet popullit. Dhe problemi pra nuk shtrohet a është e ligjshme kjo sjellje e presidentit. A është e zakonshme? Jo. Nuk është e zakonshme që presidenti të thrasë në ndihmë popullin për të mbrojtur kushtetutën. Kjo ndodh shumë rrallë dhe në raste kur demokracia është realisht e kërcënuar ose madje edhe e përmbysur, siç ka ndodhur në shumë vende tjera, nuk ka ndodhur në Shqipëri. Pra në këtë kuptim, nuk është e zakonshme, nuk dihet se si do të ketë vazhdim një tentativë, një përpjekje e tillë e presidentit, por e ligjshme është, nuk është e paligjshme. A do të përgjigjet populli kësaj thirrje? Nuk e di, domethënë, nga ana tjetër, a duhet të jetë opozita pjesë? Opozita sigurisht që duhet të jetë në shesh në qoftë se është dakord me ato çka thot presidenti. Unë mendoj se edhe socialistët duhet të jenë në shesh, edhe ne të tre duhet të jemi në shesh në qoftë se jemi të vetëdijshëm për atë çka shtron presidenti si problem. Pastaj nga pikpamja organizative, a do të jetë opozita apo nuk do të jetë, a do të ta përdorë ndikimin e vet mbi masën e opinionit publik për t'ju bashkangjitur një protestë të tillë, këtë nuk e them dot, nuk kemi ende në një pronuncim nga ana e opozitës.
por duhet parë gjithsesi edhe si një shkundje që presidenti i bën opozitës. Unë besoj se nuk është pa goditje indirekte edhe mbi opozitën. Momenti, tani, sepse sa do të sofistikuara ti kemi këto reformat si reforma drejtësi, me sa duhet ne përfundojmë gjithmonë në pikën ku llogariten njerëzit, pastaj është i imi apo është i joti. Dhe çfarëdo që ne të bëjmë, ne duhet se do të dalim te kjo formula në fund. Janë, tre janë nga ne, katër janë nga ju, dhe si do ta ndajmë të punë. Prandaj gjykata kushtetuese mbetet një institucion konsensusi mes palëve politike, apo jo, një nga institucionet ku palët duhet të jenë dakord që kjo është gjykata kushtetuese. Ky konsensus ka kohë që ka çeduar në Shqipëri me një palë që ka dalë fare nga institucionet dhe pala tjetër që nuk është ndalur, por ka vazhduar të marrë pushtete, siç ishte 30 qershori ku Partia Socialiste i mori të gjitha bashkitë e vendit, pa e pasur problem që opozita nuk hyri në ato zgjedhje. Presidenti me opozitën duket se kanë dy kohë të ndryshme me njëri tjetrin. Kur opozita ishte e abandonoi parlamentin dhe nxori molotovët në rrugë, presidenti shprej pak më i tërhequr, shprej kundër asaj metode. Tani kemi presidentin i cili po ngre alarmin dhe thotë që vija e gjykatës kushtetuese është flakë kuqe, përmend të dëshmorët, Alenden e kështu me radhë. Opozita duket pak më e tërhequr, ajo është në tryezë, po pret 15 marsin për datën e integrimit. Pse është ky kontratemp mes këtyre dy? Po përtej lidhjeve po e quajmë gjenetike në mënyrë figurative që ka presidenti me një pjesë të opozitës, se kam parasysh të LSI-n nisur edhe nga fakti se kush është në krye të Lëvizjes Socialiste për Integrim, unë nuk besoj se duhej pritur që në të kishte një lloj kohezioni midis lëvizjeve të presidentit dhe lëvizjeve politike të opozitës. Nga pikpamja e logjikës shtetformuese, presidenti do të ishte në një pozicion ku bën shumë pak ose hiç politik. A është kryemagjistri i vendit me kushtetutë, është simboli i unitetit kombëtar dhe nuk mund të pritej prej tij që të ketë kohezion, koherencë në qoftë në deklaratat publike, qoftë edhe në lëvizjet që bënte me opozitën. Pra në këtë kuptim unë nuk jam i çuditur pse nuk janë në një gjatësi vale. Mua më shqetëson si qytetari i këtij vendi, më shqetëson fakti nëse në disa dalje apo lëvizje që kanë qartazi konotacione politike, që kanë qartazi qëllime dhe pasoja politike, presidenti është përpara opozitës, në kuptimin që opozita do duhej të ishte në avangard si institucion kushtetues i destinuar të bëjë politik. Opozitë që nuk bën politik nuk është më opozitë në kuptimin e parlamentar të fjalë. Pra është apo s'është në parlament, opozita do duhej të ishte. Tani, për kompozimin e gjykatës kushtetuese, ligji kushtetues ka marrë parasysh rrezikun e marrjes nën kontroll nga politika apo indirekt të gjykatës kushtetuese. Prandaj ka parashikuar burime të ndryshme prej nga vinë propozimet për në gjykatën kushtetuese, që janë, do më thënë, presidenti, është parlamenti, është dhe parlamenti jo thjesht opozita apo majoranca, duhet jetë konsensus parlamenti për ta votuar atë gjykatësin, antarin e gjykatës kushtetuese, trupa e gjyqësorit e tjerë. Pra në këtë kuptim, përplasjet që bën presidenti, ose denoncimet që i bën presidenti, personazhit të Ardian Dvoranit, lidhen pikrisht me përdorimin e Dvoranit nga ana e majorancës qeverisë dhe qeverisë personalisht, për ta përdor edhe rrugën e trupës gjyqësore të magistratëve të Shqipërisë në shërbim të vetë me propozimet që do dërgoj në gjykatën kushtetuese. Pra në këtë kuptim, unë besoj se në këtë rast alarmi që ngre presidenti është i përligjur. Pastaj, a ka zgjedh formën më efikase për t'ja, si thosh, për t'ja arritë qëllimit të tij, për ta penguar marrjen e gjykatës kushtetuese nën kontroll, kjo ha diskutim.
Më gjithë, a e rrezikon klimën politike kjo sjellje e presidentit, thirrja për protestë? Kjo nuk e rrezikon klimën politike të vendit, sepse në fund fundit manifestime paqësore, nuk po bën thirrje për revolucion, as për grua shteti, pavarësisht çfarë thot Spartak Braho, por kjo gjithsesi e vendos presidentin, në qoftë se presidenti i bën thirrje popullit dhe vihet në krye në një farë mënyrë të një lëvizje popullore, dashje pa dashje presidenti nuk është në vendin e tij kushtetues. Do të thënë eksposton rolin kushtetues të presidentit. Megjithatë, po thoni që do duhet të jepte dorëheqje në fakt, do mund të arrin pikë që Meta të jeti detyruar të japi dorëheqjen si president për të vazhduar beslidhjen me popullin. Po në qoftë se kjo punë shkon shumë larg, sigurisht që do të bëhet pastaj e papajtueshme me funksionet kushtetuese dhe me kuadrin kushtetues brenda të cilit lëviz presidenti. Dhe në qoftë se ai është i vendosur, sigurisht që pastaj nuk mund të lëviz në kundërshtim me kuadrin kushtetues, duke qenë në mbrojtje të kushtetutës. Del paradoksale, nuk mund ta shkel kushtetutën në emër të mbrojtjes së interesave të kushtetutës. Pra, duhet parë, deri tani ai është brenda kuadrit kushtetues me thirrjet, deklaratat dhe alarmin që ngre. Prap për binomin Basha dhe Meta, ditën që presidenti thirrë krejun opozitës për ta njoftuar, për të folur, pra për shqetësimin e tij, ditën që presidenti foli për një grua shteti nga një organizatë mafioze me lidhje ndërkombëtare e kështu me radhë, zoti Basha e vuri theksin të rotacionit. Do të thonë kemi president që thotë po bëhet një grua shteti nga një organizatë mafioze ndërkombëtare, dhe kemi liderin e opozitës që thotë s'ka forcë në tokë të ndaloj rotacionin. Janë dy shqetësime të ndryshme? Unë nuk e kam parasysh të deklaratë të kryetarit të opozitës, por nëse fletë për rotacionin, sigurisht që janë dy gjërat ndryshme. Ajo që ka shtronë presidenti dhe ajo që ka artikulonë pasaj kryetari opozitës, rotacionin është një gjë që lidhet me zjedhjet dhe lidhet me alternancat politike, dhe rotacioni është shprehje e vullnetit të elektoratit. Nuk vjen nga lartë rotacioni, as me marrëveshje në demokraci. Kush merr votat? Qeverisë vendi. Që unë nuk e kam parasysh kontekstin dhe duhet ta kem më qartë. Nuk e komentoj dot. A ka qenë e pritshme kjo, zoti Mustafaj? Pra që kjo prishje e ekuilibrit politik që ndodhi në Shqipëri me një opozitë që ankohej gjithnjë më fort derisa vendosi të dalë fare nga parlamenti, të djegë mandatet, për arsye të asaj që opozita thotë është kapje e shtetit nga majoranca. Ishte e papritur që kjo do të shkonte pastaj deri në gjykatën kushtetuese? Po, një nga argumentat që ka pas opozita kur ka dorëzuar mandatet është se është kthyer në një farë mënyrë në fasadë të reformës në drejtësi, sepse qeveria, majoranca, kishte shumicën e nevojshme në parlament për të mos marrë në konsiderat mendimet, sugjerimet, kritikat e opozitës, qoftë edhe lidhur me ngritjen e institucioneve të parashikuara në reformën për e drejtësisë. Pra, në këtë kuptim, opozita dolin rrugë dhe nga një mori rrugësh mundësish që kishte për të bërë politikë, i reduktoj në një, që ishte rruga. Tani ka një inkoherencë, sepse nga momenti që dolin rrugë, presupozohet një radikalizëm në rritje dhe një vënje e qeverisë, parlamentit, përballë protestës popullore dhe rrugës për të arritur në një marrëveshje. Ka kaluar një vit nga kjo, ka pas disa protesta gjigandet, që të regonin se ka një pakënaqësi popullore, ka një mbështetje opozita gjithashtu, dhe që pastaj këto filluan të firojnë
të rallohen dhe u kthyen përsëri në taktikë politike, ndërtimi i komisionit zgjedhor, ndërtimi i atij që po quhet këshill politik që ne nuk e shohim të funksionojë, duhet të jetë një gjë dinamike në etj. Gjithë këto tregojnë që opozita kthehet përsëri në rrugën e dialogut me majorancën për zgjidhjen e problemeve. Dalja dorëzimi i mandateve në pikpamje metodologjike shënon ndërprerjen e dialogut me qeverinë. Ju e shikoni një çfarë pra shikoni unë në 2 mars? Pra shikoni një bashkim të plot aty në rrugë të gjithë forcave që janë kundër Nuk parashikoj dot asgjë, domethënë unë nuk e di sa realist është presidenti në shpresën e tij se me 2 mars do të ketë një mbështetje popullore. Në qoftë se nuk ka një mbështetje popullore, edhe vetë rezistencës së presidentit ndaj shkeljeve të kushtetutës i bëhet një dëm i madh, sepse ai dekonspiron në thojza, edhe mjetin e fundit që ka përballë kësaj majorance arbitrare, do të thotë në qoftë se nuk ka mbështetje në popull, kauza që ngre presidenti, nuk ka mbështetje në institucione, atëherë ky është një president pa asnjë mjet për të kryer detyrën ose për të realizuar qëllimet e tij kushtetuese. Faleminderit, faleminderit zotë Mustafa që ishit në studion tonë. Faleminderit ju.